Ama në varrikarin e burr, janë pjidha ropsh. Sot, o çuna, do ju japi lajm shumë të fort që me zi e kam prit. O Syla. Kam marrë sot i lajm që du t'ja them këtyne xhelozave që më kanë inat edhe që më xhelozojnë, ja u qifsha motrën të pidhi. Sot bona kontrat me Steakun, me kompanin, o Syla Official, o Karder. Sot bona kontrat me Steakun. Angjut, angjut. Kam bo kontratën më të forte mo. Rrac muti, thot njoni, o ty të qifsha fisin mu më pill. Sot kam bo kontratën më të forte mo. O Big Man, që kush erdhi vllai im, Karderri im. O Karderri vllai. O bilioner nanë motër që ky Big Mani. Që ky Megalux, që ky Big Mani e kam përmen edhe ditë, nuk ishe Big Man, po të përmen qa, se unë të përmen edhe kur sjeti. Sa herë më kujtohesh të përmen. Bablok, të falenderoj shumë, të falenderoj shumë. Hiqini këta pidha modhe. Falenderoj shumë për suportin që më ke dhënë këto kohë. Erdhi Gucci. No way, man. Po. Prit. Falenderoj edhe nga mu Big Manin, thot Orsi. Po vlla. Qa ka ndodhur, man? Në radhë parë të paça. Edhe a do e bëjmë një big match me të lidh pak shpejt e shpejt? A do dënimin? No, bro, duhet kem opsionin që mund t'iki me vrapun, vlla. Dënimin e ke, opsionin e ke, do çohesh në kom dhe do thush: "Unë kam pas nga 78.000 veta në live, po Kozaku a baba TikTokut, 5 herë." 5 herë. 5 herë, hajde. Okay, Come on. Po, deri Come sa on, guys, Deri come sa on. pik do vesh. Hajde, hajde, se të tregoj unë. Po Po me fitova unë, Giwen qa u bë kos, ka qenë shi sot më bablok, se kam hull. Hajde, hajde, futu live, hajde. Po fitova unë. Po fitove ti, do bëj qa dënimi doj kari tyre. Unë dua një luan. Luan s'kam rëp, me të mashtroj nuk kam. Unë s'të mashtroj rëp. Ah, zoti. A e more vesh që do bëj tatuazh tu Semin? Po më Për duket se zotin. do bëj edhe këtë Big Manin, kam për ta shkruajt dhe Big Man. Do bësh tatuazh Samin? Semin, Semin, fytyrën e Semit, mu këtu. Do bësh poçri? Qa? Portrait, portrait. Po, bravo, portrait. You gonna do a portrait? Portrait, yes. Nah, no way, man. Pse më dha Semi e meriton ta kena ashtur. You gonna do a portrait of Sami? Jo mu me, o Megalux, ty e Big Man do të shkruj këtu rë. Shtu. Nënë e Na, motër hajde do të se po shkruj vi Big Man. live. Për gjysmë Hajde, hajde, hajde 20 futu minuta. live, hajde futu live. 10 minuta, 10 minuta dhe Jo, jo, gjysmë. direkt tani s'ka 10 minuta, futu mrenë rë. E, Erva, bro, erva. Ha, ha. Erva, haj. Bishe Big Manin, e kam përmen edhe i ditë isha me zion, o ti Big Man të kam përmen rëp, edhe du ta them edhe tani që je prezent, rëp të motra, je një nga çunat e dagu që më ke përkra këto kohët e funit rëp, se nënë motër do isha cop cop, edhe të falenderoj rëp, në këto ditë vështira që më ke përkra rëp, edhe pa pik interesi nënë motër, as si interes nuk e ke ti ndaj merë, e meriton je Megaluxi. Rëp të motra, unë e di kush më ka respektu edhe për interes, kush më ka respektu edhe për shumë gjona. Njerëzit janë të poshtër. Po stresin e kam byra zero, vllai. Qa lidhje kam unë? Unë Semin e kam shok, stresin e kam shok, pastaj qa kanë ata me njëri tjetrin, unë nuk ngatrohem, ju e dini shumë mirë që unë shoh hallet e mia shok. A kupton? Unë nuk hyj kurr. O Eder Pietra, ku je Carter? O Eder, kam bo kontrat sot, më falendero o Eder. Kam bo kontrat me kompanin më të fortë në botë, me Steakun. Sot mi qojnë 20.000 dollar cash. Oh man, oh Gucci, no way, man. Nëse punoj fort, urime. Nëse punoj fort, mujnë tjetër e kam double, 20, dhe mujnë tjetër 80. No way, man. Karim Bill, man. Ha, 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 ha. Inshallah, jo, e bona Eder, për kohë kalamajve, sot kam bo kontratën, që mrëm, edhe kam dal tu festu mrëm. Ja kam shi motrën të thy, pjata e të thy, goda e të thy, qa s'kam thyrë? O ko, sa keqe e njoh stresin, o bishe e njoh stresin që 15 vjeç, 16 vjeç. Unë nuk ngatrohem më shok me hy në mes të askujt. Çdo kush ka punë të veta, hallet e veta. Kur kam pasur unë halle edhe probleme, nënë motrës s'ka hy kush. Kështu që as unë nuk kam pse ta krruj bythën me hy në muhabete. tjerëve. Rri shoh hallin tim, respekte për krejt. A kupton, nuk ngatrohet Kozaku më jam me muhabete me gjëna, nuk e dua as audiencën as ashtu, e kam kaq sa kam i kam të mitër. A kupton? Ça kompania është? Me stekun o karderra, më kanë thirr ata të stekut. Më kanë thirr karderrat e stekut, bobat e stekut. Kishim shkrujt që në 2024 për kokë denarës. Më kishin kërku në 2024, unë kari nuk e dija se ça ishte steku. A kupton, po Olsin, dhe Olsin e kam vlla më vlla. A kupton? O ti Hugo, 69, ta shifsha fisin ngoj, ti shifsha, qin ke më të fortin fisi, ja shifsha grun më pjell. Kush do t'jetë ai? Jo po filan, ta shi grun më pjell. Pjell rëpsh. Ti se të shiva, motër. A hyni Gucci. Po Semin, sa ke që e njef. Semin kam një 2-3 vjet që kur ka dalë në TikTok, 2 vjet kam që e njof. Edhe më ka respektu pa fund dhe jam maj respektin deri në vdekje. Semi Dubai. Për mu është bablok. Tani nuk e di të ça menimi kanë tjerët, po për mu është njëri shumë i mirë. Stake është kazino online. No Bablok kam bë një stake lash 1300 euro sot. Bablok, do lozni të linku ime, po futuni të linku im, Neroni dhe mu. A kupton? Do jem aty unë, të loz. Life. For life. Nënë motër. Kompania më e fort, pra më thirrën ata bobat e stekut, shia rob të më kërku mu. O shok, tha kena dy vjetë që të kërkojmë tyre. Ti që ke rrot kari, thare. Nuk pranon lekët. Tani o don. Më tha mu ti nuk pranon lekët. Ti që ke rrot kari, tha, ke dy vjetë që të kërkojmë. Ti kar, tha, rri aty në qa kari në TikTok. Er, kar, tha, që futu aty, rëp të motra, të shko muj, tha, 100.000 euro në muj, o debil. I tha, qa thuar, i mi, a kupton? 100.000. A kupton? 100.000 në muj, në xhep. Nuk do rri më në TikTok të shikarin qëtu me usha me rëpte me fis. Do më keni në stake. Do ju jap bonus krejtve kush do futet te linku im. Bonus krejt. Edhe Drake me stake. Po pra pjesë e Drake-ut që ndonë. Më kanë ardhë ca dhurata. Ca unaza, ca gjona kështu nga ca njerëz që si u merr mendja. Nga Do i shifni nesër ça dhuratash më kanë sjell. Ku është Gucci? Gucci, no way, man. Subhanallah. Ku është ai? A hynë, o Gucci, Gucci. Do jesh live në Kick, po bablok, si Getinjo. A keni pa, po Getinjo është me kompani. A kupton, nuk ka lidhje kompania Getinjos me kompaninë time. O Getinjo, mos ngeli hatri bablok, se s'jam të thënë gjë, po Unë kam kontrat me stekun, o bablok me kompaninë Shia motrën pidh, jo që ato kazino boste gjana. Ka lidhje me stekun, o bish. Steak, a kupton, bilionera, do t'ju jap bonus e gjana, shas s'kam ju dhënër. A nuk je në Shqipëri o koz? Në Shqipëri mër jam, qëtash jam të ik. Jam të udhëtua ne nga Sicilia, vlla, do iki të jetoj në Sicili. Mu qa kari shtu në allios. Iku Gucci. E mos të ngjoj mo helham. O KK, a do marrë rafësh rëpshte? Po ku është ma Gucci Gucci? Edhe spermën e kam Gucci. Ku është? A sak, po thash se ke ik diku. Po jo më ërti Rolandir. Sa kam pi mrama dhe shia rë. Po ti mafje, e di ku e gjeta mafjen dje rë. Tu ble rrobat e daka, më vdek familja, e gjeta rasisht rë. Shkoj me bo reklam, shof mafjen. Te daka, mafja. A bleve gjëmër? Kur do hedhësh giveaway, nesër pa blok, se shi si ra, shi sot. Ku me e bo video nër. Nesër ta ullë giveaway se më keni qme në bu. Kur ta ullësh giveaway kur ta nesër. Ka ra fama, kos, ka me ta shi motrën ty live edhe ka me e ngrejt. O vlla, nuk ishte vetëm një palë atlete mora. Shumë mirë vlla. Pse rren që ke fillu me stekun në varikash? Ja qifsha motrën pjesë e kam fillu më xheloz, më ta qifsha motrën. Shiko e ke adresën e stekut që e kam. O ta qifsha fisin pjesë, shive mër motrë qim xheloz. Shive ku e ke adresën e stekut që kam hap. O ta qifsha motrën, kozak stek. O pjell motre. O rëpshim, o xheloz. Jam tu i bo gati krejta. Më kanë dhënë xhixhat. Ç'plus, o, shtash më pa zoti, rë. Shtash më pa zoti. Shtash kam e bleu rus. Pa sha kokën e fem. Se shan. Po shajta se e pjell motra ai që më komentoi ashtu. A kupton? Çe ku e.